Ndërsa ne në këto momente do të zhvendosemi në qytetin e Durrësit, do të kemi një komunikim me kolegun Artur Koriku mbi një ngjarje që ka ndodhur pak më parë, ku 2000 me telekomandë janë sekuestruar në këtë qytet, e cila do të shiteshin për 6000 euro. Detajet e tjera rreth kësaj ngjarje do të kemi kolegun Artur Koriku. Të përshëndes. Një operacion i sukseshëm i policisë së Durrësit, i sektorit luftës, i sektorit policisë kriminale. Një person ka rënë në duar dhe policisë, teksa të ndonte të trafikonte fshiste dy vina të telekomanduara me celular, me lënë klasë të fuqisë lartë, në qytetin e Durrësit në vlerë 6000 euro, pra 3000 euro një minë e tillë. Ka qenë faktikisht një operacion i organizuar nga ana e agjentëve të policisë së Durrësit, pasi informacione që ata kishin siguruar rrugë operative, dhe një person, banori i rrethit të Durrësit, më konkretisht i Katumbit të Ri, quhet Eluard Paçi, 30 vjeç, po qarkullon në Durrës me dy mina të telekomanduara me qëllim shitjen e tyre dhe përdorimin pastaj për vepra kriminale, si për shembull përdorësh tjetër. Atëherë policia ka bërë parandalim në operacionin e ka quajtur parandalimit për shkak të organizimit që ka bërë në grupe të policisë të veshur civil dhe më pas edhe të veshur në uniforma tradicionale të policisë. Tek mazoleve të dëshmorëve, pikërisht ka bërë sigurimin e vendit dhe në momentin që personi në fjalë ka kaluar, aty është bërë ndalimi dhe më pas kontrolli ku janë gjetur dhe minat në fjalë, pra dy mina. Është operacioni disa që ishin gjetur në Durrës në lidhje me luftën kundër trafikimit të lëndëve të plase dhe konkretisht të minave telekomanduara dhe lëndëve të plase të fuqisë të ndryshme dhe prodhime të vendeve të ndryshme. Është operacioni i gjashtë, pak vetëm një harrë kohë shkurtë që tregon për informacionin e saktë dhe punën që po bëhet për parandalimin e veprave kriminale në qarkun e Durrësit dhe Ida. Oj, Artur, që përcollet detaje lidhur me këtë operacion fundit të kryer në qytetin e Durrësit.